Ave dhe me te është rritur numri të infektuarve me COVID-19, 1.219 raste pozitive janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit nga 3.283 testime. Ministria Shëndetësisë ka miratuar vaksinat kundër COVID-19 edhe për fëmijët e grup moshës 5 deri në 11 vjeç. Ndërkohë, po vazhdon vaksinimi të gjitha grup moshave. Grup moshat mbi 60 vjeç mund të marrin vaksinën e katërt me kushtin që të tretën ta kenë marrë 4 muaj më parë.